her para se të vëlloj peshja e kapi një kërkes për qërë shikuesit. E kuptoj interesimin e jarë sa këndë shumë për të përqenjën finalin e malën të turnirit tradicional, të dëshmojt mirë po, në këto kushte nuk mund të vëlloj peshja, i kisha kërkëtu edhe kisha kërkëtu mundësisht me respektu hijat e pushës. Mundësisht, kur është afër portës edhe të kanterat, kërati hijat e pushës. Minuta në rast se shkojnë në penalt, në rast se shkojnë në raport. I'm going to go to the hospital.
Thank you.
que fëmën dhe merë zë pa të më një. Allez, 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 allez
Café Mendes. Andreas Voltig salut, vocês me escutam direito, os carros são muito amor em Valencia. Para a aventura, Andreas Voltig, muito certo, escolher a cabeça de ser muito amor em Valencia, é da Souza. Yeah.
kanë fituar pjesa e parë në këtë fundin dhe drejtë amikë Dina dhe rezultati është 5-3 për këtë fundin. Go!
Yeah!
kjo është për rejnë Qeramik Kolina. Thank you.
Kolina dhe kjo përmendë dhe tani me e përsi është rejnë që rami Kolina 8 me 7. Yeah.